Dikur, martesa mes një çifti ndryshonte nga ditët e sotme. Për zotri Mahmut Maliqi, ur lidhëse që ta njofton të gruan e ti na ilen, ishin vet motrat e ti. Kena po dhe motra, në kam ullau, unë kam po dhe motra, kam ullau. Ate motrat, e kam po hajt, hajt, në qitë. M-am muzit ce tot este ase, m-a cacit mutrat, m-a cacit. Nu mă po că eu îmi bani un sită de cu ina po në rëjtje, para ne i kose në po. Acum ligje e fortat për fora. Ata kishin filluar jetën së bashku në fshatin Rahovic të komunës së Ferizajt, në mesin e një familie 36 antarësh. E bon men 4 shpi. Që kemë hodohen e kon 4 shpi, se dhe në bon 57-80 që të vështu. Tani plus Ferizaj në dherë që ka shë Ferizaj. Na e kemi të se familisë gjemë, se i kena edhe një për 11 shpi kanë të anëllës. E ka tuni, të ashtë që bon 26 shpi 70, a ma shumë në shire se kësu që janë. Kur ne linë, në konë fëkara dhe këpa, dhe të ashtë e lëhëm dhe aminë është. Po, dilu fejnë konëm. Në të muanë kur ka hi, edhe ku ka hi që kjo liria. Konë të lufë ashtira. Që ato e muanë me ashtirë. Po, këne ka përësi. Këne rënuën 36 robë, në shpinë ashtje, këna po shpinë. Ashtje, të në e konë 4 vlazni. Ate e ndohë, në kënë olë që kënë që të një unë e një unë e që, mirë kënë rrumë, mirë, po grotë kam posë shumë punë atërë, grotë. Grotë me këqyrë gjohën, grotë me qitë plenë, grotë i kam posë shumë punë. Pa mos sa fesh kënë kur ishtë, në këtë pak ashtë në shmjeti në 2019, qumë me nga të grove, me qitë i shka, këtë pizë e afli. Për zonjën Naile, ambientimi në këtë familje të madhe nuk ishte edhe aq i lehtë, mirë po ndihma nga familjarët nuk i mungoj asnjëherë. Zërë balë, po, s'kish mi qavëri, po i bënë që ta punë, mi dhe bërë boke, mi. Që jo bënë në thëmija, ku ne e dullën në Ferizaj, me të në fillë në këto, më ka një mu gjenë, më ka një mu shumë. I mirë ljëftë, unë ne të hazër, dajmë gjemët. Ndërsa zonja merej me punët e shtëpis dhe kujdesin ndaj fëmive, zotri Maliqi sigurohej, si që thonë, për bukën e gojës. Unë e morë një e këmëshku me venë. Thana, ku e më bu pak maj morë, këmë të ukën. Një e me dhe kije, tani me dhe buj, tani ka pas një dy kual, e lëmë dhe mirë, me tuk. Me tuk në me dhjodhë, rukë sëra pas ka kajqë. Kjo më kanë gu ma shumë, po më kanë një këmë gu, po pak më rrëtë, kjo më kanë gu ma shumë, po të ashtë të konë demokracia. Këna po demokracia, të herë për po, këna po demokraci. Nga martesa e tyre lindën 10 fëmijë, 8 djemë e 2 vajza, për të cilët koha atëherë shfaqi vështirësi, por që ishin bekimi më i madh për ta. Ta shkoshin në shkollë, i përkja qëtë me ome më patika s'ka posë, me shka me shku. E kërë me ome pa pusë me shku në shkollë, patika me ome me shku në shkollë, se s'ka posë valohi. Qashtu e që i ka ka shku në shkollë të një kohë, Gjem dhe gjem kanë kry pjesën e që atë ka të tika dhe klotë ka leon në për punë ashtë të punon, për të vojnë. Mi forë zëtë i falki për mi rritë për gazepi dhe ba. Ska po sa zëjshë asë mothës. Më dojë... Së zëtë i ka rritë. Që sotë e kumë për shëtë zëtë. Kumë shtire, kumë për të mi, po... Për një e ka rritë. Sajtë në të mirat janë.
Si pas tyre, harmonia mes familjarve ishte më e fuqishme, sepse organizoheshin e mblidheshin në darka festive. Ne pasem 5 motra, jam më 5 dhe 5 motra. Te motrat ka pas, si s'la njën ka pas 10.000, njën atë tjetë, njën atë ka pas, ka gjithu bëjmë ketë bashkë, që të ketë, po shumë mirë më rrejë sire, kënë rriti ku fëmija, kur groti ka një mungë, kësua me ngatu me ato, shumë mirë për shtazionin. Atë ka pas rahmet, të ashtë ma të dërshpak, shumë mirë kënë. Po s'ko me ka pas, po ketë dhe kënë njën barabat, jo t'i kënë qikë dhe kënë të ketë që njën dhe kënë, se s'ko me ka pas sa dush. Ndonë se tashmë janë të të djetat, akoma vazhdojnë të meren me punët në obor dhe shiojnë prezencën e njëri tjetrit, e po ashtu kujdesin e nipave e mbesave. I qesu një saba ditës, edhe qesë kalamës saba, edhe në këshme qesë njëre kalamës, unë kanë qatë dhënë. Po, dhënë a bonjë,